passa por Cuba, se passa para Cuba sem chumbo. Para passar numa lista de, para dizer o nome da nossa instalação de meio de dinheiro, para ver para estar com o olho em cor de Cuba. Para ver para penar se passa para Cuba, só de dó, isto é de jovens, de unha está com leite, não é pouco de marca, está de jequeiro. Quando está com o olho em cor de Cuba, mas sem nenhuma personal, se por ser esqueça de vendas, há um anime, quando é por caution, penar, de código penal, para ver para penar a tatsila que ele qualificou, se passa ligjet më të pavarshë. Kol Puka, për pikën e parë të atakuzën, zjera vendimeve të kundërheqme të gjyqësore, nga linje 346, është fajtor, shpallet fajtor. Për pikën 2 të atakuzës, kesh përdërim dhe ty rezultare, nga linje 422, i rekualifikuar, për shkak se është ligj më i pavarshë, shpallet fajtor. Për pikën 3, pastrimi i parave si pas regulores në miku 2422, shpallet fajtor. Dërsa, lirohet nga akuza për veprën penale e shmangjen nga tatimin nga leni 249, paragrafu 1, lidhën e 2 të KPK-s. Gjykata, në harmoni me kodin penal dhe kodin e përkoshën për penal, i shqiptar, kod kukës për pika ne të akta akuzës për veprën penale e zera kundërheqme dhe ndime dhe gjysore, e nime me burgim u kozgjate për të të punë. Për pikën 2, për veprën penale e zera kishpërdërimit e tyre rezultate, dënimi me burgim për kozgjate me 24 mujve, për pikën 3, të pastrimit të parate, dhe pas penale, i shqipton dënimi me burgim për kozgjate me 18 mujve, dhe dënimi me gjokë për 5.000 euro, ose dënimi kumulativ. Gjykata, në harmoni me dispozitat e ligjit, i shqipton dënimi unik me burgim, kozgjate prej 48 mujve, ose 4 vite e gjysë, ndërsa dënimi me gjokë prej 5.000 euro. Gjithashtu i shqiptohet dhe dënimi plotësues, mos ushtrimi funksioneve publike, si jurist, kozgjati prej 3 viteve. Sa i përket konfiskimit, gjykata ka shqyrtu kërkesën e prokurorës lidhur me konfiskimin, edhe kundër argumentet e palës, sa i përket pikës 1 konfiskimit, do të thotë si pas aktit akuzues, konfiskohet, pika 2 konfiskohet, pika 3 konfiskohet, 4 konfiskohet, pika 5 konfiskohet, pika 6 konfiskohet, pika 7 raport me automjetin lupo, lirohet nga konfiskimi, për shkak se automjeti është i regjistruar sipas dokumentacionit, edhe është i bon teknikisht, që është vitin 2001 edhe pa fillu me i kry veprat penale për cilat pretendohet me të akuzë. Edhe pika 8 konfiskohet. Ndërsa, në raport me të akuzu me raport me konfiskimin dhe kërkesën për konfiskim, me Ilmi Hana, të ndjeri një të janë, gjukata refuzat për kesin e përkurris, për faktën se Ilmi Hana nuk ka qenë pjesë e procedurës penale fare, si akuzum. Një kosisht, dajtë mjeti, që shpenzime procedurale obligohet të pagur shpenzime në nërsi prej 150 euro, nërsa të dëmë të uare e përgjeshëm të rastit, ku do të kemi liste e pasashme për gjukimin, pashkëndritur hemër do të ndë, putëzohen në kontest civil për realizimin e kërkesës pasurore juridike. Kjo është angjukimi, në fakt i pasurore dhe para që është të kërkesën ka drejt të ankesës gjukatës të velohet dhe partnetit të vëvetronë në Prishtin për gjukatën apërë. Vitele mirë,